Dua të ju thëmë një sa më përshalu. E të rëziku që në tekse shkollore që shkojnë një sistemi paralel sërbë, Adem Jasharit jetë kriminell. Nëse ka ndo një shkeli që është bërë opinionit publik të vendit, është shkelja lidhë me draftin për asesionin. Realisht me njëni e parë, kur që e Kosovës definohet si shteti qytetarëve të vendit të përzedhurit të qytetarëve të vendit janë deputetet të kuvendit. Deputetet të kuvendit, deri me sot, draftin final nuk e kanë në dorë. Pra të do thot, kjo është shkelje që u behet komplet qytetarëve të Kosovës. E, jo vetëm deputet, be, thoni. Jo vetëm Duke deputet. Dukë e mosullën deputet, dhe thoni së është Por, shkelje sëpse shqyjeve të pasjuzët popullë. Të përzedhurit të përzjedhurit e qytetarëve të vendit janë deputetet të kuvendit. Ndërsa, as qytetarët të vendit, as deputetet të kuvendit, nuk e kanë formën faktike, finale, të draftit të dorën atë mjërshet të debatojnë. Pra të thotë, bëhet negociata për një kontrat, po e pytë pronarin. Kjo është ajo. Ja. Është krasim kjo që e bëni pra, po bëni që kur ti po negocion, pa i pyet popullin. Unë mendoj ndoj si se po. Unë mendoj ndoj si se po. Dhe zë prej asaj që ka dalë në publik, të pak të nështë një draft të cilin e ka publikuar për imë në mandani, besohet jeti verteti, a ka rëzik për nivell të tretë për shtetit si e shenë jo këtë qështë? Um, Dëgjam një unë në, në një debat në, në televizion të publik e mduke të ju, kam qenë kur kam thanë që marveshjet në ndërkomtarë janë akti kryer. duhet kemi kujdes dheri sa nuk në nëshruen, pasaj janë obligimi venit. Kushe implementon është diska tjetër. Ky draft, i ndihmonë Kosovës, e ka vetëm një të mirë më Ajo e mirë saj është që ne ndojmë rrugët e integrimeve Euro-Atlantike me Serbinë. Pra nuk ka të mirë tjetër. Realisht ka shumë të kësia më rënda në nivellë në sigurisë, në nivellë në arsimit, në nivellë në shëndësisë, dhe egzistan rëziku që kyt, jo, kjo të jetë një pështetit tretë, si e thuni jo, por egzistan rëziku që kjo të jetë një autonomi substanciale brenda për brenda vendit, që pas një intervalit të shkurt kohor me një referendum eventual, ose me një rebelim eventual, që ajo pjesët mos jetë pjesë në e Kosovës. Pra ndajë, më ndojë që një du të jemi të maturë, kompetencët që jepim asociacionit të jenë sa më të pakta, jo ekzekutive, jo shtetë formuse, jo shtetë ndërtuse. A ka elementë e shtetë formuse dhe shtetë ndërtuse prenda këtina drapti që, e, që po, ka da? Po, dëzomni, tash kjo është një spekulim. Pra ka kuvend, asamblej, president. Dëzomni, kjo është një spekulim, kjo është një spekulim, përshkak se kërën kemi draftin, draftin nuk duhet lezuar, po duhet analizuar në detale, përshkak se thojnë drejtë që që jo në finesa, jone ato fjalitë të mdoja, ju jo e patë e në bashtisë europiane, ku përshka u njëni prej uh, vrejtëve kryesore që japin është qeshtje manastirit të dëshanit, që mendoj që ajo është një qeshtje minore që, që duhet pa dilemë, që duhet të mire në konsiderat, por ka shumë sendë dhe shumë atë më dhaja të cilat duhet të mirën uh, për analizë. Pse e thamë këte? E thamë për shkak se uh, nuk mund të debatohet për manastirin e dëshanit, në raport me një arsim paralel në Kosovë. Pra, shumë pesh më ma e ma dhe ndesë sa okay. Pra, këtu është ashtë roli qeveris e cilja e omush me faktorin faktorit nërkomtar dhe mizme ta nërkomtar që problemet e mdhaja të zhidhen, dërsa ato minore të jenë objekti debatit dhe objekti dhe këtësimit. Shënë arsim paralel, shënë shëndëci paralele? Po, si duket, si duket, po. Si duket, po. Dhe qëfar rëziku i uh sjellin Kosovës këto këto forma. Pra, po dëgjojmë një përshëmbull të, të jemi pak më praktik. Bie fjala, ju do ta keni një sistem arsimor në Kosovë ku për, për speshtë, uh... duqesh, ju Po për specifikisht për dy çështje, ju jeni edhe profesor edhe mjek. Po, dyja. Po faleminderit. Ëh, uh, dua t'ju them një sa për shembull, ekziston rreziku që në tekse shkollore që shkojnë në sistemin paralel serb, ëh, atë mja shohë jetë kriminal, ndërsa në tekstet tona do të jetë hero. Si është e mundur? që një person t'i ketë dy uh, klasifikime diametralisht të kundër t'arë në një vend. Për kjo është ajo ma, po, nuk po du me himi ma në detale, po du vetëm t'a marrë vetëm këtë shrembull. Uh, pra, do të thotë, këtë duhet jemi të mençur, duhet jemi uh, të matur, dhe duhet të fillojmë, që të fillojmë e integrimit të e të populate serbe, por populate serbe brenda për brenda shumicës shqiptare.